U tha që janë ndarë, Klea hap thesin, tregon të vërtetën e marrëdhënies së saj me Elgit Dodën. Pas një sërë spekulimesh në rrjet për një ndarje të mundshme mes Klea Hutës dhe Elgit Dodës, më në fund ka ardhur një reagim nga vetë Klea. Sipas asaj, burimet kanë kontaktuar me Klean, e cila ka hedhur poshtë çdo aludim për ndarje. Ajo është shprehur, Meqenëse po më pyesni, po ju them që nuk ka asgjë të vërtetë në ato lajme, Jemi më të lumtur se kurrë. Megjithatë, një reagim publik nga vetë Klea në rrjetet sociale nuk ka ndodhur ende dhe mbetet e paqartë arsyeja e fshirjes së fotove të përbashkëta nga Elgiti dhe Klea. Kujtojmë se zërat për një krizë në marrëdhënien e tyre nisën pasi dyshja hoqi të gjitha fotot e përbashkëta nga Instagrami dhe nuk ishin më aktivë me postime apo komente ndaj njëri-tjetrit.